Drejtoria vendore e policisë së Shkodrës njofton se ka vënë në dy shtetas dhe është proceduar në gjendje të lirë një tjetër. Këta persona akuzohen për vepra penale të ndryshme, ndërkohë rastet e dhunës në familje janë një tjetër fenomen shqetësues si për policinë e shtetit dhe shoqërinë tonë. Uniformat blu kanë arrestuar një 37 vjeçar banues në fshatin Grudere, pasi akuzohet se ka ushtruar dhunë sistematike ndaj bashkëshortes së tij. Gjithashtu specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Buk referuan materialet në prokurori për një tjetër rast të ngjashëm Pashëm, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për një 21 vjeqar banuës në fshatin Dom të Pukës, pasi dyshojt se ka ushtruar dhunë da i bashkëshorët së ti, ndërko specialistet e sektorit të policisë rogore, arrestua një 36 vjeqar banuës në shkoder, pasi u ka buke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Materialet proceduriale i kaluen për kororis pra në gjukatës e shkallës e parti juridikcionit të përgjithshëm shëmë shkoder, për veprimet të mëtejshme.